Faleminderit, zonja kryetare. Kam një pyetje që besoj se është qendrore për temën e diskutimit edhe për pozicionet që mund kemi ne si deputet. A është konsultuar kjo iniciativë me qeverinë shqiptare? Nëse po, para çdo lloj vendimarrje tonës, ne duhet kemi një opinion të firmosur nga qeveria shqiptare në lidhje me këtë çështje. Them nga qeveria shqiptare sepse është një lloj sikur dikush nga ne të marrë një nisëm, të propozojë që TVSH-ja në Shqipëri të hiqet fare dhe mos të ketë një opinion nga qeveria shqiptare që është gardiani i buxhetit. E them këtë gjë sepse qeveria shqiptare është institucioni përgjegjës që koordinon disa institucione, qoftë ato që janë brenda sferës së drejtë për drejtë saj, por edhe institucione tjera me të cilat ajo bashkëpunon. Pra, për mua kjo është pyetja themelore dhe duhet kemi një dokument të certifikuar nga ana e qeverisë shqiptare, qoftë bëjmë një diskutim më pas me dyert mbyllura në bazë të gjitha dispozitave që përcakton kushtetuta shqiptare dhe ligji për informacionin e klasifikuar, për trajtimin e informacionit klasifikuar. Pse e them këtë dhe mund dal tek pyetja tjetër e dytë, është që sa zyballe ju e dini që Bashkimi Evropian funksionon mbi parimin e subsidiaritetit. Dhe mund t'ju them që qënë titull ne kemi një gabim, po nuk duhet t'i hy fare më këti diskutimi, sepse unë pa pasur qëndrimi e qeverisë shqiptare, nuk duhet që ky komisioni nderuar apo parlamentit futet në për ujra të turbullta. Unë kam bërë kërkimin për këtë gjë dhe më rezulton që asnjë prej parlamenteve kombëtare nuk ka shkuar në këtë proces, sepse natyra e BE-s është ndryshme dhe kur flasim për proceset demokratike kombëtare mbi bazën e parimit subsidiaritetit, vetë Parlamenti Evropian i bën thirrje vendeve anëtare. Dhe po kështu na lindet drejta që të kemi një informacion po nga qeveria shqiptare se cilat janë vendet e Ballkanit perëndimor që e kanë marrë një nisën tillë, që na shtyn ne për ta marrë një nisën tillë, dhe mos harroni, në vetëm pak javë Shqipëria zyrtarizon për herë të parë marrjen e kryesisë OSPE-s. Ne jemi një vend trojk me Italinë dhe me Slovakinë, që në momentin që jemi futur në kuadriga në dhjetor të 2018-s, kur na është besuar një zëri dhe vendet të cilat përmendin këtë rezolut, po ju them që kanë një peshë specifike, jo vetëm në OKB, si antarëshirit sigurimit, si fuqi nukleare, por janë edhe në OSPE, dhe ne kemi marrë disa zotime aty. Prandaj, ne si Komision Politikës Jashme, jam i bindur që të ky materiali, të opinioni që do vi nga qeveria, duhet që dim edhe qëndrimin e Slovakis dhe qëndrimin e Italis si vëndën trojkë, sepse janë detyrime tona ndërkomtare përsa ko ne jemi në trojkën e OSPE-s. Dhe e fundit, po jo më pak e rëndësishme, këtu bje dakord me kolegun Gjoni, për gjitha ata që janë marrë me përkëthimin dhe në disa raset, për fatkeqim, duhet them jo korekt të rezolutës Parlamentit Europian. Rezolutës Parlamentit Europian ka mbi 20 dokumente që citon, që janë dokumente të Komisionit Europian, dhe në basi citon dokumente të Komisionit Europian, të agjensive të specializuara të Komisionit Europian, të agjensive të specializuara të Bashkimit Europian, të konkluzioneve të këshillit të Bashkimit Europian, janë 20 dokumenta, ku nuk përmëndet vetëm Rusia, po përmënden aktorët shtetëror, jo shtetëror, dhe në një mas të madhe, ku rënditë edhe disa fakte se si instancat specializuara i kam detektuar këto ndërhyrje, më pas vjen me tekstin e rezolutës. Dhe për shumë konventa që i referoj zoti Gjoni, mund të them kujdo këtu që bëhet fjalë për paktin e OKB-s me drejtat civile dhe politike, që mos të lëmë nam të paktin, sepse për gjithë ata juristë që janë marrë me lirit dhe drejtat themelore të njeriut në të vend, paktin mos qeshin me ne. Keni thënë këtu për kartën e drejtave të njeriut BE-s, ne si jemi vendantari BE-s, nuk ka asnjë vlerë
për ne ky dokument. Keni thënë për traktatin e bashkimit Europian, nësë jemi antar, hadit i referomi marveshë stabilizim o sëcimit, hadit i referomi kushtetutës tonë rratë parë, ka disa nene, për formën demokratike të shtetit, për pluralizmin politik, për lirin e votës, për laicitetin, sepse për mua problem kërësorën propagandë tu janë aktorët jo shtetërorë, edhe për shkak detyrës time si ish minister, se është kollaj kur kryetarja komisionit tu na drejtohet ne thot minister, por ka qenë 4 vjet vetë ministre mbrojtjes, edhe për shkak të atyre dokumenteve që ka lexuar e ka atë informacion për të kuptuar se cili është niveli kritik që ne duhet përballojmë. Dhe pyetja ime po ka që drejt për drejt është a është kjo rezolut në përputhje me strategjinë e sigurisë kombëtare të Shqipërisë? Po ju them, strategjia e sigurisë kombëtare të Shqipërisë është dokument i bazë mbi cilën mbështetet doktrina e sigurisë kombëtare. Është votuar një zëri në Kuvendin e Shqipërisë dokumenti i fundit, është i 2014-s, është miratuar me 31 korrik të 2014-s, është votuar nga të gjitha partitë në Kuvendin e Shqipërisë, sepse në këtë rezolutë për shkak mungon një kriter komponent, një komponent kritik që është prania Shqipërisë NATO. Se në qofë se në këtë rezolutë ju sillni tre element, ndërhyrjen zgjedhje, sulmet kibernetike dhe në infrastrukturën digitale dhe dezinformimin, po ju them që NATO dhe ne kemi qëndrime, kemi fjalime, kryeministër, ministër jashtëm, ministër mbrojtjes, shef shtabi, ambasadore, etj. Dhe kemi këtë dokument që është miratuar nga të gjithë ne së bashku që përcakton klasifikimin e rrisqeve në Republikën e Shqipërisë. Dhe prandaj për ju them që nena duhet një qëndrim nga qeveria shqiptare. Është faqja, është dokumenti strategji sigurisë kombëtare, sepse nuk duhet vazhdoj më te me pyetje, sepse po ju garantoj që e kam bërë kërkimin e plot për këtë çështje. Dhe mund t'ju them, në rezolut nuk thuhet sa është në përputhje kjo rezolut me dokumentin e politikave për sigurinë kibernetike të miratuar nga qeveria shqiptare. Sa është me strategjin për sigurinë kibernetike. Sa është me strategjinë me agendën digjitale të Shqipërisë 2014-2020? Meqense edhe relatori tha që ne semi mund të duhet bëjmë, po ju them që qeveria shqiptare është në lartësinë e detyrës kur vjen puna për këtë çështje. Sepse është antarësia NATO që na bën që të jemi alert për këtë çështje. Sa është në përputhje me ligjin për sigurinë kibernetike që kemi miratuar ne këtu së bashku, numër 2/2017. Prandaj ju lutem shumë të marrim opinionin e specializuar, sepse nën qeverinë shqiptare është edhe Shishi, edhe Shiu, edhe Alcirti, kemi AKEP-in, kemi AMN, kemi Autoritetin Kombëtar për Certifikimin Elektronik Sigurisë Kibernetike, Agjencinë Kombëtare për Sigurinë Kompjuterike, dhe po ju them që qeveria ka përgatitur edhe strategjinë 2019-2025, strategjinë kombëtare për sigurinë kibernetike. Janë të gjitha këto element të cilët ne duhet i kemi shumë të qartë para se t'i japim një formë substanciale diskutimit. Faleminderit ministri Bushati, mendoj që është fjala për ju, kolegu Balla, përpara se sa të